Ajo që do doja unë në emisione është një radhë për njerëzit të marrë një koncept se që është kanceri, si zhvillohet, si e diagnostikojmë neve, si e mjekojmë, çfarë presim nga mjekimet, sepse fjala kurim në Shqipëri përdoret gabim, ne fjala kurim të thotë të shërosh diçka. Ja kuptoj. Ndërsa të shërosh ta kthesh në gjendjen normale dhe pa mjekime ndihmëse plus në vazhdim. Ja kuptoj. Por ne fjalën kurime përdorim për çdo gjë. Ndërkohë në trajtimin e tumoreve ne nuk e përdorim fjalën shërim të vërtet. Ne përdorim fjalën remision. Remision do të thotë e ke paksuar numrin e qelizave në nivel të tillë që nuk është manifestuar me klinik të pacientit. E kuptoj. Por nuk asnjë nuk mund ta vërtetoj deri cili në është sot kanceri që sot është më që sa qeliza tumorale kanë ngelur në organizëm. E kuptoj. Dhe këto qeliza tumorale që kanë ngelur janë qeliza rezistente ndaj mjekimeve. Që do thot mundësia për të bërë një kancer, një rifillim të sëmundjes ekziston dhe ky rifillim është më i keq se sa sëmundja e parë. Se sa sëmundja e parë është më agresiv, thonë. Më agresiv sepse bëhet me qeliza më agresive. Çfarë ndjeni ju nga eksperjenca juaj që ka një rritje të një të një kanceri të caktuar? Jo, më qenë se ishim te kjo fjala kurim, po. Ne synojmë që pacientin ta frenojmë për të paktën 5 vite, akoma mirë për paktën 10 vite, sepse këto janë periudhat ku sëmundja mund të rifillojë. Mund të rifillojë. Edhe vetëm pas 10 vitesh ne përdorim një term që quhet shërimi operacional ose shërimi funksional. Pra teorikisht pacienti praktikisht ai nuk ka më sëmundje. Sigurisht që ne akoma mendojmë që ai ka qeliza tumorale, por këto qeliza tumorale ose nuk po shfaqin sëmundje, ose sistemi imun është i tillë që mund t'i mbajë në kontroll ose t'i ketë eliminuar. Sepse duhet ta theksojmë që teknika më moderne në botë për zbuluar qelizat mbetëse tumorale është në nivelit një qelizë tumorale në 1 milion qeliza normal. Megjithatë, nuk e di nëse e pat, mbreti Charles refuzoi kimioterapinë. Ishte një lajm që bëri goxha buj, sepse doli në këto momente që ishte kanceri i prostatës është një kancer solid, kancer prostate, kancer gjirit, janë ka shanse, shpëtimi. Të cilat janë shumë mirë të kontrolluara, po flasim a janë të kontrolluara. Pra nuk është shqetësim thua për mbretin Charles. As për Charlesin, as për shqiptarin që është me kancer prostate, kanë shumë të lehtë. Vuan shqiptarin nga kanceri i prostatës në përgjithësi? Sigurisht, unë nuk jam specialist për këtë, por ka mjekime shumë të mira edhe